shkruan Adriatic Doçi, sa fet gjitsi në burg për një muhabet qensh, Lefter Koka në burg, që nga 2021-shi për të përmirësuar imazhin e drejtësisë nga bëmat e Tikllallës, Gjingjonit, Fatmir Ajdarit, Ilir Metës, Fullanit e tjerë. Toma Gollçi bëri burg pa e ditur me saktësi se për çfarë futën brenda. Fatos Tushe bëri burg për një kanal. Vangjush Dako në burg për disa kate pa leje para 10 vitesh të dikujt që as nuk e njeh. Alçi Bllako në burg për disa paga të babait sa një bakshish të Ben Tigrit. Rovena Voda u dënua për një ark peshk. Realiteti tjetër, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi të lirë, edhe pse partnerët ndërkombëtar kanë konfirmuar shpenzimin e qindra mira eurove të padeklaruara për lobim dhe ndërhyrje estetike. Pronari faktik i biznesit Gërdecit Shkëlzem Berisha me 26 varre mbi kurriz Ilir, duke bërë pazare, ngritur fabrika Boronicash në letër dhe projektuar kulla të reja. Dhëndri i Berishës ja marr bërmalltezi Ilir, edhe pse ngriti 19 kulla me 39.000 euro paratligjshme mbi tokën publike që përvetsoi përmes vjerrit kryeministër. Botë e padrejtë, thellësisht e padrejtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.